De risa comuna e Ferizajt vazhdojnë të asfaltoj rrugicën për zonët rurale. Qytetarët e Ferizajt ankojnë se rrugët brenda qytetit janë në gjendje të mjerueshme. Banorët e rrugës Agim Ramadani, që lidhet me rrugën Regjep Bislimi dhe magistralen Ferizaj Prishtin, thonë se kjo rrugë përveç është e pa asfaltuar, është dhe teje të ngushtë. Sipas tyre, gropat e shumta po krijojnë vështërsi gjatë lëvizjes, e sidomos kur ka të rishura shiu apo bore. Ata thonë se përkundër ankesave që kanë bërë në komunën e Ferizajt, kjo rrugë vazhdon të mbes kështu siq është. Jo, është shumë që thuë se kjo që 35 vjet na jena këtu banojnë, edhe këtu asë njëherë nuk kanë alë me shtru na vetë. Shka imi bo kojshia këtu, e kemi shtru këtë rrugë, ka shku këta kojshia, janë ankue, qështu kanë thonën, se unë nuk e njëftat komunës, ku ma këtu përshem, sere këmë gjithë këtë rrugë kretë si përshem një vetë. Ta është në vasë pari me kere, në kam me hezë, thëmija me hezë, me marëm shemën, thëmija janë të vogën me kolica apo të shkaj, nuk mund me batë gruja një kolicë me thëmi me shku me dalë dhe në qytetë. Unë e shëpë që nuk është të vërte para pa me kështu, 35 vjetë me jetu në qytetë, edhe mësë me ka një rrugë e shtrune. Po, ta shtë edhe në përkatu une, janë shtru rrugë kretë, e këtu kanë me që kja rrugë edhe që këtu, dhe rrugë janë vetëm dhe rrugë pa shtru. Pra e këto kohë që kja rrugë më shtrushë që sheti une, ku më dëgju, e ka shtru atë rrugën që të rënonë, e atë për qashtje politika, për qashtje nuk mëjnë, partijake nuk mëjnë me ditë. Këmë qenë të kryetoj komunës, të më rënë sforëshe, edhe më ka thonë shko të Ismet Vranosi, aja është për shërbinë publika, këtë bjënë qështë, ku jënë shku të aj, aja tha zëtëri, tha, që është aja rrugë, tha, ka mështru, tha, ose në maj, ose në qërshorë. Shkoj maj, shkoj qërshorë, jetë kërë rriki, s'ko kërë gjë, kam jetë vësh në letër. Projekt kjo ka qenë në para mështru në rrugën Regjep Bislimi. Ta shka ndëllat rrugën në tonë, në rrugën në manastit, sa ta sigurisht i kanë këmë të ma mjë me ta, dhije se qyshë. Ata e hanë pilë me ta, normal. Qysë është është sësutë ku fëmija tërë në djeshtë, se dhe mos edhe dinit nuk mund me galon kom këtë du të me dollë nga tjetër në rrugë, ose për mbro pa kësoj është edhe një rrugë tjetër që lidhë me neve dhe qështu. Sidomos për kjerë, për sidomos për fëmi ma shumë. Që tri herë jam të janë rrugë veç vjetës si vjetë armëndëzimin e kjerë, kajtë, shka ku e rrugës. Nga kam brendu që të shtruve si vjetë, që ashtu nga kam kombu, zbesoj. E o përgun në kuvend, o shpallë të ndirë edhe nuk u shtru. Të janë kom veç herë në fundet e kanë shtru para zxedheve me zollë dhe kur gjë ma shumë. Po thëmë kinë se është rruga e ngushtë e nuk është trojmë në spoku 6 metra më konë në gjorë. Po, zbësej që i bënë kërkush problem, se shumica e banorëve këtus, më ne këshive nuk janë edhe shumica kanë thëmë që i prismi në amurët ose dishka tjetë. Ndërsa në drejtorinë e infrastrukturës në Ferizaj thonë se nuk kanë mjete financiare për asfaltimin e kësaj rruge. Agim Ramadani, praktikisht, në projekt një pjesë rrugës e gjemë në ndonë me rrugën kongresi në nështirë që nga një kontrate në shkuar në vitin 2013. Dhe aja ka qenë pjesë, kuse kjo pjesë atje ka që thujnë që ka qenë projekt, kjo nuk ka qenë e ofertu në asë njëherë për në kërinë. Ne jemë të bo për pjetë që për nësë projekte të asfaltime rrugëse dhe në qytetë të asfaltojme dhe këtë pjesë që da ka mbjetë. Arsye pëse kam bëjt atëherë pikrish se ka qenë shumë rrugë i ngushtë. Barëm si pas informatave që i kemi pasë, pëse kjo nuk është ofertu komplet rruga e Agim Ramadani, një dhe nuk kam leju që të bëjt shirimi e se rrugë dhe për këtë arsye e ja. Një dhe tham një të bëjt për pyke që në ato ku fjetë sa është rruga ta asfaltu. Rruga për të cilën banorët e kësaj lagjeje po kërkojnë të asfaltohet është gjatë rreth 350 metra dhe në të jetojnë rreth 30 shtëpi.